ftesën, për të panel. Unë jam Fiona Bezuri, vi nga kompania Swiss IT Factory International, që është në Prishtinë. Po, gjithashtu unë jam nga PEA, para se të punësohem në Swiss IT. Kam qenë këtu basketbolliste, kam qenë për 5 vite vullnetare në festivalin e Anibar, dhe gjithmonë jam kone përshim në aktivitetet ndryshme që ka ndodhë dhe në PEI. Edhe besoj që edhe këto aktivitete që kam bëhet para se të punësohem, kam ndihmu në punën që kam tash. Unë pat kam studuar në Universitetin e Prishtinës, shkesa kompjuterike, ku në përfundim të vitit akademik, të fundit në praktikën profesionale, kam fituar një mundësi për më shku në Gjermani me fry një praktikë profesionale. Kjo bën një mundësi që më oftufrut gjithë studentave, po ndoshta si zakonisht që ndohë të na, ka shansë që shumica kanë frikë dhe njerë me marrë me shkizu dhe një rrasë më shku, se si do mos kërje i pari në do një gjë, kështu ka tjena dhe kjo praktikë, po më është të formu dhe personave tjerë, po në fund kam arritë të shkoj vetëm une. Pas përfundimit të praktikës, universiteti dhe kjo praktikë, si dhe gjithë punë të vullnetare që kom bo deri në atë pikë, kanë dimu që më registru në Universitetin Lienos në Suedi, nga cili vjen edhe Nina, që është praktikon të këtu. Aty kam vazhdu studimet për gjithashtu edhe në lidhje me IT, po më shumë e fokusua në media sociale dhe web teknologi. Dhe për dy vite aty kam vazhdu studimet master. Kështu që tash për momentin, tash e 3 vite, jam pjesë e kompanisë Swiss IT Factory në Prishtinë, që merret me fillim të softwareit. Dhe kam filluar aty me një grup prej 6 personave. Kam qenë fillimisht si e angazhume si programere, kurse tash jemi dikur rreth 20 persona dhe për momentin jam udhëhese e kompanisë në Prishtinë. Qa mëjë me cikë është që në kompani ku jam për momentin mosha mesatare është 23, ku që gjithë janë tri që jo mundu, ndërsham nga përvoja ime, jo mundu më jemë mundësin edhe atëmve që s'kam pas eksperiencë apo praktikë. Se është diçka që i mungon shumë rinjistën që kom vrejtë edhe kur vim aplikantë të rinë në punë, është se shumica i mungon praktika në punë. Fokusohen ndërsa shumë edhe në përfundimin e universitetit, po në fund trebuj punës e kërkanë praktika. Si të mos në fushën në IT, ku se cili, besoj se cili student cili është duke e përfunduar në shkenca kompjuterike, e ka një laptop dhe ka një mundësi që të aktivizohet dhe të krije projekte personale. Gjitha këtë janë disa pikat cilat ndihmojnë në zhvillimin e një personi që merë është i angazhur në pushën e teknologjisë. Unë përfoli më shumë prej përvojës time që kam sidomos pranë pushën e teknologjisë, pasi që kjo është eksperienca që e kam, më më fëllet për basket, po aty ka qenë diçka një përvoj që kom pas si paralelit me... Po, si që të ciki edhe zbrinë në vërë që për momentin pusha e teknologjisë ofron shumë mundësi për rinjisë në masë në Kosovë, dhe ke ditë mundësin se sa jemi kufizu, s'kemi mundësin do shta dhe të levici mas që shumë për vendet tjera. Mi po përmes IT-së, kur zhvillohesh ti personalisht, atër ki mundësi shumë interneti të ofranë mundësi me punu ku dënë botë. Kështu i nadina si kompani funksionojt në Prishtinë, po jemi degen kompanisë në Zvicër. Ata janë angazhu në qenë një kompani në Kosovë, për asy se kam pasë pa shumë bërini, që kanë asësi shumë ndoja për sidomos në fushën e teknologjisë informative. Këtë asyje edhe kompania është rritur nga 6 persona, ta është në 20 persona. Edhe në të shtë dhe më rritë, po për moment të zyre asë për në nëzërë. Edhe kjo është që e vrejë edhe në komunikim me ta, është se e shuajnë sa angazhim kanë rinia kosovare. Por e marë në të shtë është edhe që nuk kemi mundësi shumë ndryshme, edhe kur në ofrojt një punë, mundohem e kryu sa ma mirë, edhe edhim që do shtam
mais c'est où que ma cum que me pas shumë vështirë me gjithë punë tira. Nuk e kena njerin që kam në sa në Zvicër që mundet me ndru punën të dojnë. Edhe kjo është diçka që ata edhe ju përqen edhe prandaj edhe janë angazhuar që ta apin një kompani në Prishtinë. Kështu tjetër që me cikë është po ne punojmë kështu për Zvicër, jemi Union Vodhese aty. Kemi ju munduar edhe që përveç se të kemi, jemi gjithë të ri edhe të ofrojmë mundësin kushdo që aplikon, është edhe që të kemi edhe ndërta një barazi gjinore që edhe femrave në IT që ofrojmë mundësin më shumë, që edhe për nga numëri jemi baraz edhe funksionojmë për momentin shumë edhe kjo është një përvoj, pak një përshkrymi shkurti përvojstime. Dirit, dirit.